Halo, Mirëdita. Cila nga këto parti duhet ta le politikën e t'i futet muzikës? Halo. Alo, më dëgjon? Po, më bash mirë, na knaq be pasha zotin. Ha. Po më vjen shumë mirë. Vallahi pasha që zot. Me gjithë po pres më orë ty, vokti jo, pas gatme dhe një orë bre? Unë ata bëj një kërkesë, unë ty pastaj ti dërgoj kërkesën diku tjetër. A mundemi kështu me Po, po? Mirë, po. telefonon nesër, qysh në ora 8:45 apo ora 9 tek Arben Ahmeti, e dreson kështu si kërkesë, edhe pastaj e vendosim. Tetë, së mëson, tetë sa? Ose në ora 9 në mëngjes, më sakt. Po, pa e thirë ty, bë nuk E telefonon edhe i kërkon që 10 e 10 me zgjat. Edhe një orë. Po, edhe një orë. Një gjysore, një gjysore. Pa një orë. Tamam. Sa aty merren për bazë Edhe ankesat. gruja, ku pëlqeni muzikën edhe gruja, po këce ka. Sigurisht ne për këto e mendojmë. Zotri, na dërgoni video. Po, pasha zotin. Sa i përket cila parti do të me leon atë parti politike, na? Po. Po e vetë vendosja, e ke Vetëvendosja. posti që po, a po ke posti që shpallke Agimi, Agimi, Mirë, tash. Agimi, ja, da, da, da. Mundemi me dho mendime edhe pa ofendu, e bëjmë kështu. Jo, Të lutem. vetë vendosja do të më shku në shtëpi. Mirë. Faleminderit Do shumë të më zotri, shku në faleminderit shtëpi, shumë. se Edhe për muzikë nuk janë, se ti shinkon nështë. A ke pas këngëtare që shlejk atje. Se Ka pas emër ministrja. Po, ku, për ne. Mirë, faleminderit shumë zotri, faleminderit shumë për telefonatën. Për ndryshe kjo telefonatë ishte nga Gjermania. E marr telefonatat e fundit, i marr edhe të katër telefonata, nëse jemi kështu.